إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله. أما بعد، الله عز وجل فلندرم بريتي فعلا دين كركيم salavatet dhe salamat i adhërgojnë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fizik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderoj Allahun azza wa jall për mirësitë dhe begatitë të mëdha, në veçanti për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit që bëjnë dobi në çastin dhe momentin kur s'ka dobi nga mallja as nga e flavi. Falënderoj Allahun azza wa jall për shumë mirësi dhe begati tjera që na i ka dhënë, mirësi dhe begati të kësaj dhunjoje, të kësaj jete, të cilët shërbejnë për na të kalu një jetë më të mirë, më komode, më të rahatshme. Por së vlezër, asnjëherë kjo komoditet, asnjëherë kjo dhunjo, asnjëherë kjo materje nuk duhet të jetë shkak dhe sebeb që zemrat e tona të mbërcohen, që na të harim nevojen dhe nevojtarin, që na rahmetin, mëshiren, që i kimi në zemrat e tona të rëzhdukim dhe të largëm. Për mendit të hadithin e pengamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ai një dit njërit nga shokëve të rët ju tha, men la jerham, la jerham, kush nuk bën rahmet? Allahu atë nuk e bën rahmet. Një njëri që se mëshiron të tjerit, nuk i bën rahmet të tjerit, Allah atë nuk i bën rahmet. E pa rahmetin Allah nuk ka gjenet të vëzër. Këtë thonje ja tha një njëriut, një sahadis, i cilë e pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke mbajt në krah Hasenin radhiallahu anhu dhe duke u përqafuar, pejgamber i Zotit, prijes udhëheqës, kryetar i shtetit Islam, para burave po me një thmi për me përqafu, për me qafë. E kjo i tha pejgamberi sallam, se ja Rasulullah dashti me tregu burni, burni e cida është e gabushme dhe nuk e ka vendin e vetë, dijet ku tregohet dhe si tregohet burnia, dashti me tregu se kjo është diçka. Tha unë, tha ja Rasulullah, i kam 10.000 në shpijen teme, kur asnjëherë asnjëni se kam përqafur. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që zban rahmet, Allah nuk e ban rahmet. Mos e prit rahmetin Allahut nëse ti nuk ban rahmet. Na jemi mëse të nevojshëm për mëshirin dhe rahmetin Allahut azza wa jall. Në shumë dimensione dhe në shumë forma. Atë e kuptojmë edhe në formën që na këtë rahmet dhe këtë mëshirë ta manifestojmë dhe të tjerëve. Të mira që ne ka dhonë Allahu të mundojmë i të ndajmë edhe me tjerit. O vëzër, kjo shoqëri, kur asë njëherë s'ka pasë më tepër, a më mos harroni se kjo shoqëri ka fillu dhe rahmetin mëshirën të hubë ndaj të tjerit. Që të dhimësët nevojtari fukaraja, që të dhimësët ai që ka nevojë për malin që Allahu ka dhonë ati dhe kështu me rathë. Na jemi duke ndi këtë stat, a solidarizohemi dhe a jemi solidarizu poshë Zotin, që në jablin dhe një kubik drun me a qëtë dikujt që s'ka që ka dhejtë në shpinë e ti. Këtë dimër të ftat, që është shumë bështir me gjete dhe pun, a jemi solidarizu dikujt që ka nevoj, që ka jetima, një non që është pabur, një bah, një thmi që është pabar, një fëmi që babën e ka handicap, e një punëtor që nuk mundet me gjithë punë, a imi solidarizu dhe a kimi me ndu për atë, kër imi ullë në sofrën tonë dhe të themi, po Zotin, a ka ajë që ka shërën në shpinë e ti, në sofrën e ti, a jetim, a jetim, a ka me që ka ngrodhë shtëpinë e ti, dhe a ka kushe në datan, me a hek këtë sikte dhe këtë mërzi, ku është mëshira, ku është rahmeti, që na të ndim këtë nevoj, të ndim këtë nevoj dhe këtë ngurci në zemrat e tona me reagu,
duke shmrejnë më shikë, rahmet, solidarizim dhe të tjerëve. A kemi ndëgju hadithin e pejgamberi sallam, një tregim që përmendit në sahihun Imam Muslimit, që e tregon për një gru, e cila gru ka qenë zinaqare, e cila ka bojë një gjuna shumë të madhë, e cila një ditë për ditëve kishtë dalë me hetë, e rrugës e kishtë pa një qenë, i cili qenë kishtë ndirë gjunë e ti, nga etje e madhe, nga etje e madhe dhe nga nevoje e madhe për kujtë, ajo gru e pa qenë ashtu në atë halë dhe në atë gjendje, lëvizi rahmeti mëshira në zemër në saj, nëzori këpucë në saj, dhe zbriti në gunar, e në bushin e ujtë, dhe i dha qenit me pi, e tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kjo gru, kaq gjunahçare fitoj gjennetin, fitoj gjennetin, ky hadith është sahih, sahih Imam Muslimit, fitoj gjennetin, pse e largoj e jetën këti qenit, Allah ja fali gjunat, dhe ajo u pendu, sa e sa gjunat e kimi në hëndëzër, që Allah në e falë me rahmetin e vetë, kur na do të shprejmë dhe të tregojmë rahmet dhe të tjerit, që që një është ditë gjumoje, 10 minuta është hutbja jashtë, e na qëndrojmë në tëftoft, e dikush ndosht të thotë vodgje e zgati pak, 10 minuta se zgasmi ma te për kur, e din gjemati, bide kur oftat, 7-8 e bëjmë, ne imi të vetishëm, edhe ankojmi se ftatësh, a mund është me paramendu se dikush, këtë nëzemi, këtë ftatë e ka 24 orë, kështu e ka nëmë ftatë jetën 24 orë, në këtë dimër të egrë të vrashtë. Hajde, zbut një zemrat pak. Hajde, korrigjojmë pak gjithë së bashku, se cili këtë dim një fukara, që s'ka qka nëzemi, qka ka në shpinë e ti, le qkon, le t'ja qonë, le t'ja zgatë dorën, le t'ja qonë dhe një kubik drumë, le t'ja pagunë faturin e rymës, le t'i blenë një thesë me milë, në t'ja qënë një kuti me ushim me nevojat ditore që i ka një familje, një musliman, t'ja zgasëm i dore njëri tjetërit, t'ka dzojemi të mëshirëshme rahmetin dhe njëri tjetër, harëni, harëni matematikat dhe mashlimet e shejtonit, më tha, i tha, shka thonë, s'ka thonë, harëni, harëni, harëni ata, po shprehni rahmetin e juve dhe thunë një Allah, bërën edhe mu rahmet, lusë Allah në zëvegjen, që gjithve të në banë rahmet, në ka përë në mëshirë me ti të gjonë, të në e izbut zemrat, lusë Allah në zëvegjen që fukarave tonë Allah të alecon, të abërë me kolaj, lusë Allah në zëvegjen që të në farë, gjunat dhe gavimet që i kimi, të në farë që s'kimi mundësin dhe njerë, mu abërë në hapën edhe fukarave tonë, në vejtarve tonë, Allah në zëvegjen e lusë me rahmetin e vadhë, që gjithve neve të në izbut zemrat, të në emë rahmet, mirësin dhe njërë dhe në akiret, walhamdulillahi, rabbil alamin. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة